Champion, e veçanta e ditës sotme për atë top, edhe për atë uniformë që zëvan si klubit Gjergji, në valë shifër që ka të zirë, një vitore pjesë e ekipit të Megi, ka këte një më gullash, para me zë sotme, pra nëj, është sukses. Është tani ekipi sepse është mundi dhjerë sa ekipi. Prandaj në këtë rast Gjergji ka bën këtë uniform dorat dhe ekipi këtë top është një dhuratë simbolike por vlen shumë sepse është motiv i madh për Megin dhe për vajzat që sa më shumë japin për ekipin e Vllaznisë dhe për kombëtarët. Suksese. Dëshëm me falenderu drejtuesat e klubit, presidentin, trenjera, për ndihmën që më kanë dhënë. Du me falenderu tanë shoqit e ekipit për ndihmën, për mbështetjen. Kena përjetuar shumë emocione bashk, shumë neshje. Du me falenderu për çdo gjë. Edhe si dhe ata që kujdesen gjithmonë për shifrat e mia Gjergji dhe falenderoj në maksimum. Veshësi, bra, duhet veshësi, bra.